Unë si shqiptar i Drenicës, vi nga fshati Açarevë dhe unë nuk kam shkuar në Serbi për të vrarë e masakruar e djegur shtëpi, sikurse siç bën ata në familjen dhe shtëpinë time. Binak Beqiri dołączył do Armii Wyzwolenia Kosowa w wieku 15 lat. W trakcie wojny w Kosowie w 1999 roku w rodzinnej miejscowości Açarew stracił rodzinę i przyjaciół, w tym ojca i brata. Miało to miejsce po masowych atakach sił serbskich na ludność cywilną w Drenicy w celu zastraszenia i przestrogi przed dołączeniem do sił narodowo-wyzwoleńczych oraz w celu wyeliminowania największego ruchu oporu w Kosowie, czyli w obrębie Drenicy. Binak wraz z bratem i ojcem walczyli pod jednym emblematem do końca. Unë jam Binak Beqiri, djali dhe vllai i dëshmorit, Fazli dhe Avni Beqiri, komandant Drenicës. Të flas në emrin dhe për familjen time dhe bindjet e mia se qysh na sot erdhëm dhe qysh sot po harrohet gjaku i derdhur për liri dhe po personalizohet, po keq trajtohet, dezinformohet lufta jonë çlirimtare dhe sakrifica jonë për lirinë e Kosovës. Une kam 5 antar të familjes të vranë, të fillu prej babës dëshmor, Fazli Binak Beqiri, Azem Beqiri, Sejdi Beqiri, Shaban Shabani familjes tonë, e gjithë familjarë tjerë, fal gjakur tyre, ne sot e gëzojmë lirinë. Sikurse Leotrim Ahmeti, kemi edhe nxënësa tjerë të vranë në fshatin tonë Açarevë dhe në barë Kosovën. Vetëm 10 vjeçar ishte Rafeti, djali i mësuesit Syl, kur nga granatimet serbe vrahet në vend ngjarjes. Edhe në gjatë Mursel Haxha ishte nxënës vetëm 12 vjeçar kur granatohet, vrahet nga forcat paramilitare serbe qetnike që donin na zhbinin, zhduknin nga toka jonë e të parëve tanë. Pak ditë më vonë edhe gjyshen e tyre e vrojnë. Migja jem, Sejdi Beqiri, po ashtu i moshës të shtyrë, edhe kë vritet nga granatimet serbe ku pas humbjes kamës nga granatimet nuk kishte mjek për m'ia dhënë ndihmën e parë dhe vdes në vendin e ngjarjes. Kemi edhe kushërinin tim, migjen tem tjetër, Azem Beqirin, që merret peng në shtëpinë e tij dhe dërgohet në uzinën e qyreqit dhe shkrinjet djeget në uzinë. Kemi edhe gruan e djalit migjes që vritet nga granatimet, po në njëjtën vend, Ganimete Beqirin. Przez prawie 2 lata mieszkali w prowizorycznych namiotach w górach Açarewy. 6000 cywili, w tym starcy, kobiety w ciąży i dzieci, żyli w skrajnym ubóstwie. Ukrywając się przed milicją serbską, która w marcu 1998 roku rozpoczęła bombardowania ich domów w Açarew, opłakiwali zamordowanych członków rodziny. Koszmar miał jednak wrócić, gdy milicja odkryła obozy. Në këtë vend ku jemi tash, këtu në këtë tunel kanë qenë strehuar refugjatët
prej zonës Drenicës dhe një pjesë Dugaxhinit, në për këto lugina dhe në këtë tunel. Ky tuneli plot me refugjat ka qenë kur është burbanduar nga pjesa në mrapa në Kodrën dhe shikohen në mojet se si e kanë shkatruar mojen murin e tunelit dhe për fat nuk e kanë hedhë granatën brenda në tunel se do t'i mbytë të gjithë refugjatët. Ky tunel ka qenë tërësisht i populluar me civil dhe ushtria serbe e ka granatuar tunelin. Për fat mirë që nuk e ka granatuar, nuk u fut granata brenda se do të bante masakra dhe më ekstreme. E gjitha kjo lugin ka qenë e banuar me refugjat, me popullat. Mund ta vytu më afër. Ku kanë flejt këtu njerëzit, kanë flejt në për afër Kodra, në për Livave, kështu që në çdo vend. Janë një strehu. Binak był jednym z nich. Młodym uchodźcą, który właśnie tu przeżywał stratę swojego ojca. Po në këtë vend, kemi të ranë dëshmor babin tim Fazli Beqiri dhe dëshmorin Fadil Boja nga Kërnica, bashkë me migjen tem, gruan e djalit Tagjes, Ganimetën dhe familjen Nura, Qazimin, Zërafetën e familjar tjerë, kështu që lavdi për jetë mëtë gjakut derdhur për liri, fal gjakun tyne ne sot e gëzojmë lirin. Masi vrasjes tyre, nuk na kanë lënë forcat serbe me shkuë me i varros, u dasht me i varros në këtë vend, shiqoj akoma janë vendet ku kanë qenë varrosun babai im bashkë me të tjerët. 6 varreza janë këtu, me gur kanë të varros, edhe pas përfundimit luftës i kena nxerrë dhe i kena zhvarros, i kena bon varrimin e tyre në fshat. Faleminderit Veronika Kohan që ke gjetë kohë me ardhë e me na vizitu në Kosovë dhe me bo xhirime për luftën tonë çlirimtare dhe shtetin e Kosovës, sepse UÇK-ja ka filluar dhe Kosova ka pasur shumë armiq gjatë kohës saj dhe tash i kanë fillu me ndryshu proceset për Kosovën, për të keq, për derisa ne i kemi çlirimtarët, komandantat dhe prerësit kryesor të luftës në Hagë. Unë si fëmijë ose ne si shqiptar nuk e kena bon luftën që kena pas luksin ose kena pas armatim ose kena pas dëshirë të luftojmë, por sepse na ka shty pushteti serb, dhuna, persekutimi, padrejtësia e Serbisë, e Slobodan Miloševićit për me e bon një gjatë tillë. Ne, unë si shqiptar i Drenicës, vi nga fshati Aqarev dhe unë nuk kam shkuar në Serbi për të vrarë e masakruar e djegur shtëpi, sikurse siç bën ata në familjen dhe shtëpinë time. UÇK-ja ishte organizatë e dalur nga populli dhe çdo familje, burrat madhor i ka pasur dhe vullnetarisht janë përgjigj pozitivisht luftës për lirinë e Kosovës. Çdo familje kishte pjesëtar të UÇK-s vullnetarisht. Andaj UÇK-ja ishte njëra ndër organizatat më të mira, me të drejta dhe me demokratike, humane. Nuk është e lehtë që ne ju kemi përgjigj luftës me aq sa kemi pas mundësi. Pa mjek, pa ushqime, pa armatime, por jemi krenar që më në fund Bashkia Ndërkombëtare, bota demokratike e pa që sa shumë vrasje, masakrime po bën pushteti serb me Milošević në Kosovë dhe ndërkombëtarët na ndihmuan duke e ditur që UÇK-n dhe Kosovën po e ndihmojnë nga spastrimi etnik dhe nga masakrimet e vrasjes që po bën Serbia në Kosovë. Në luftë nuk kishte ndarje, të gjithë ishin barabartë.
të gjithë e kishin një synim, lirin dhe çlirimin e Kosovës nga pushtuesi serb. Nuk ishte ndarje fetare, nuk ishte ndarje politike, të gjithë ishin të një mendimi dhe një qëllimi, lirin e Kosovës nga pushtuesi serb dhe përfundimin e luftës, që mos na dhunonin, që mos të zhduknin gjuhën shqipe, që mos na asimilonin dhe shtypnin, sikurse i ndaluan radio, televizionet, gazetat, e çdo gjë që ishte shqiptare e përsekutuan, dhunuan dhe ndaluan.